oponenti juaj politik, zoti Veseli, si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës dhe i nominuar për kryeministër nga PDK, ka nisur këtë parafushat zgjedhore me betejën kundër nepotizmit, krimit të organizuar dhe korrupsionit si pjesë kryesore të programit të Partisë Demokratike të Kosovës. A besoni se e ka me të drejtë në këtë situatë dhe a besoni se do ta çojë deri në fund një çështje të tillë? Dhe të drejtën, kjo këpuste e thacit e bedelit ti për vitë ngushta, sepse e ka fillu me suspendim mandatin e tina. Ka suspendu kolekteve që më mirë me thonë shokteve të luftës edhe bashkëpartijakt, i ka suspendu proforma, i ka largu për strukturave, a mas 3 ditëve shkonë rrinë bashkë e fotografohen. Nuk është më rëndësi që ka thu, më rëndësi aja që thotë popullë është që ka të besohet. Dhe ju si besoni? LDK-ja, po më nërë nësi, në asë një mënyrë, më onë besimi, qytetarë, kërshi këtyre hapave politikë, deklarime politike, është për te të pritunës. Edhe nuk është e besushme. Nga e thëna në të bërë, është një det i tërë. Po, kështu për i bje, apo? Ose Gjakovart e kanë thotë folemush ma menën.